Përshëndetje gjithëve. Atëherë ky episod është një vazhdim i episodit të dieshëm që bëra rreth LeoPay dhe nëse nuk e keni ndjekur atë episod, ju ftoj që ta ndiqni, po ashtu edhe episodet e tjera në lidhje me LeoPay dhe si gjithmonë mos harroni që të bëheni subscribe, like and share të videove, sepse do më ndihmonte jashtëmase që të rritemi së bashku, pse jo. Dhe tashmë po të shkoni tek kanali im, po të shkoni tek playlista, atëherë këtu do gjeni playlistën ose video në lidhje me accountin ton LeoPay në Shqip, të gjitha së bashku. Kështu që nuk është më e nevojshme që ju të shkoni tek videot e mia dhe të kërkoni videot në lidhje me LeoPay ose me ndonjë temë tjetër një nga një, por i keni të gjitha të grupuara. Kështu që nëse nuk i keni parë videot e mëparshme, ju ftoj që të shkoni tek playlista e LeoPay në Shqip dhe të shikoni të gjitha videot me radhë nga 1 tek 5, që në mënyrë që edhe sot të kuptoni se për çfarë do flasim. Dhe praktikisht kjo sot më është thjesht një video shumë e shkurtër për t'ju treguar dhe për t'ju aprovuar që ajo çfarë ne bëm për transfertën e parave nga crypto exchange-et në accountin ton LeoPay funksionon. Dhe siç tham, nëse e keni ndjekur episodin tim të fundit në lidhje me LeoPay, unë bëra një tërheqje në euro, një shumë prej 50 eurosh nga accounti im që kam në crypto exchange-in Kraken, dhe siç e shikoni këtu, ja tek është transaksioni, e kam bërë dje më datë 25 ora 10 e mëngjesit ose e paradites, një transfert me SEPA me SEPA, domethënë transfert bankare SEPA, totali që do marr është 49.91 euro, pasi 9 cent është komisioni që mban kjo lloj transferte me SEPA, që është një komision shumë i vogël, dhe siç e shikoni këtu tek tërheqja që un kam bërë nga Krakeni, transaksioni është kryer, thotë i kryer me sukses. Dhe po ashtu, po të shkojmë tek faqja ime LeoPay dhe të shkojmë tek transaksionet, tashmë e shikoni që transaksioni është kryer dhe parat tashmë kanë ardhur në accountin tim LeoPay. Dhe parat kanë ardhur më datë 26, domethënë sot në orën 11:27. Domethënë pak më shumë se 24 orë është kryer transaksioni. Dhe siç e kam përmendur shumë herë, kjo është ajo çfarë unë doja t'ju thoja, që transfertat me SEPA janë shumë të shpejta dhe kushtojnë jashtëmase shumë pak në krahasim me transfertat e tjera Swift me Swift code, dhe po ashtu edhe më të lira se transfertat me kartë krediti dhe madje edhe më të shpejta, sepse ka shumë raste që tërheqjet me kartë krediti mund zgjasin deri në 2-3 ditë, ndërsa transferta me SEPA zgjat pothuajse 24 orë, që do të thotë në vetëm një ditë. Kështu që ky është një lajm shumë i mirë, të paktën transferta nga crypto exchange në LeoPay bëhet. Tani normalisht na mbetet dhe hapi tjetër, që të shohim mundësinë se si ne mund t'i nxjerrim paratë tona nga LeoPay, që t'i marrim në cash ose t'i dërgojmë në llogarinë tonë bankare. Normalisht që mënyrën e dim mund t'i transferojmë, por ajo çfarë na intereson më shumë, ose të paktën ajo çfarë mua më intereson më shumë, është që t'i marr cash nëpërmjet 2 Visa card që un kam porositur me LeoPay. Dhe tashmë më duhet të pres kur të më vinë kartat, pasi do duhet të paktën 2 javë që ato të vinë. Kështu që nuk kemi çfarë bëjmë, duhet të presim dhe të shohim pastaj se si funksionojnë në lidhje me tërheqjen cash të këtyre parave. Por gjithashtu qëndroni të sintonizuar në kanal, sepse do bëj edhe prova të tjera nga crypto exchange të tjera. Crypto exchange i radhës do jetë CEX-i, pasi e di që shumë prej jush kanë hapur accountet e CEX-i, sepse ofron mënyra pagese, depozitim ose transfer si me llogari bankare SEPA, Swift, po ashtu edhe me kartë krediti. Kështu që duke qenë se tani me LeoPay ne kemi një account, një llogari bankare SEPA, atëherë mund ta provojmë nëse mund të marrim edhe nga CEX-i para në accountin ton LeoPay pa problem, njësoj siç ndodhi me Kraken. Dhe shpresoj mos të kem haruar gjë, shpresoj që dhe ju t'jeni të entuziazmuar aq sa jam dhe unë, sepse e dim që ne vendet që nuk bëjmë pjesë në SEPA agreement po vuajmë shumë tek mënyra e tërheqjes, po edhe e depozitimit të parave në kripto, në qoftë se doni të merreni me kripto, kuptohet, dhe ky është një lajm shumë i mirë, sepse na shtohet edhe një mundësi më shumë, ndoshta edhe më e shpejtë dhe shumë më e lirë nga ato që kemi aktualisht. Kështu që ju ftoj edhe juve që të regjistroheni tashmë në LeoPay, sepse deri në këtë moment çdo gjë ka ecur mirë dhe shpresojmë që të vazhdoj kështu deri në fund, derisa ne të marrim cash të gjitha paratë tona në momentin që dëshirojmë gjithmonë.
Okej, atëherë shumë faleminderit për që më ndoqët. Mos harroni që të bëni subscribe, like dhe share videove, do më ndihmonte jashtëmase. Shpresojmë që t'i arrim 1000 subscriber që edhe unë të filloj të shoh nëse mund të marr diçka nga video që po bëj apo jo, sepse çdo gjë po bëhet falas deri tani, po nëse ç'si ka unë fillimisht po e bë për veten time, pastaj për të tjerët. Okej, atëherë shumë faleminderit edhe një herë dhe dëgjohemi në videon tjetër. Ciao ciao.